Shëndetet të dashur mi dhe mi kesha, ja kur i takuam për sëri për një mësim të ri të gjuhës italiane. Sot do të flasim për zgjedhimin e parë të kohës së ardhshme. Pra, si e kemi thënë këtu, prima konjugacione, pra zgjedhimi i parë i futuro semplice, e ardhme së thjesht. Pra, zgjedhimi i parë për këtë paresës are. Kemi marrë dy folje, lavorare dhe parlare. Këtu, kam nënvizuar mbaresat për çdo vend që ka koha e ardhme. Dhe kam marrë dy folje. Folja e parë është lavorare, punoj, por në të ardhme do ta themi do të punoj, pra io lavorerò, unë do të punoj. Tu lavorerai, lui lei lavorerà, noi lavoreremo, voi lavorerete, loro lavoreranno. Me dy në. Dhe njerë mbaresat, ero, eraj, era, eremo, erete, erano. Mos i aroni, do t'i mësoni për mundësh. Folja e dy që kemi në shërtim është parlare, flas, në të armen do të flas. Io parlerò, parlerai, parlerà, parleremo, parlerete, parleranno. Këto ishin foljet, si o më të përdorshme, dhe që kisha marrë si shumbo po të treguar zgjedhimin e parë që është me are. Mirë është të mësoni për mundësh, ti mësoni për mundësh dhe të bëni edhe folit e tjera, ti bëni në të ardhmen. Mos haroni të jepni një like, pa ti bëni pëlqim videos, share ta shpërndani, të komentoni dhe të nënshkruani të kanali për mos të humbur video të tjera të gjuhës italiane. Si të mund të shikoni, videot e mija janë amatoriale, nuk janë dhe shumë të sofistikuara, por në qofë se ju jepni sa më shumë like videove dhe bëni komente, dhe mjetet e mija të punës do të përmirësohen. Faleminderit për vëmendje dhe miru të gjofshim. Përshëndetje të dashur mi dhe mi kesha, mi akur të kuam për sëri për një video të re të qytë italiane. Sot do të flasim për zgjedhimin e tretë pra me ire. Dhe ja është folja partire nise. Dhe zgjedhot, partiro, partirai, partira. Partiremo, partirete, partiranno. Unë po i fokusoj të qitha, pra zgjedhimin e parë me are, zgjedhimin e dytë me erë dhe zgjedhimin e tretë me ire. Dhe këtu keni të fokusuara mbaresat. Pra, shikoni si është ero, ero, iro. Pra, keni kujdes. Kur të shikoni një folje që mbaron me ire, është partiro, jo partire. Në rregull? Ky është, po fokusoj edhe disa ushtrime që mund t'i bëni. Dhe që mund të zhvilloni sa më shumë ushtrime që të flisni sa më mirë në gjuhën italiane. Mos harroni të jepni like video dhe për çdo përqarsi mund të lëni të komentet. Faleminderit për vëmendje dhe më dëgjofshëm. Përshëndetje të dashur miq dhe mikesha, ja kur i takuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Siç mund ta shikoni këtu, ndryshimi që kam bërë tek video tona është sepse kam marrë këtë dorasën e bardhë për të dukur sa më mirë shpjegimi, pra sikur jemi në një klasë të që mësojmë gjuhën e huaj. Por do më falni sepse nga që jam duke mbajtur me dorë telefonin, nuk kam atë të tërëkëmshin, do jetë pak e lëvizur video, do të më falni për këtë gjë. Po, erdi barkëshorë tim dhe mund dimon, një minutë këtu. Po, faleminderit, këtu është tamam. Unë tani do shpjegoj me këtë shkopin këtu. Pra, sot do të flasim për il futuro semplice, që në Shqip do të përkthenim e ardhmja. Pra, do marrim foljen tim se esere dhe avere, jam dhe kam. Pra, në të ardhme do themi do të jem dhe do të kem. Le të shikojmë edhe si bëhet zgjedhimi. Io sarò, tu sarai, lui, lei sarà. Pra kujdes në theksin. Këtu është edhe përkthimi që mos harroni. Noi saremo, voi sarete dhe loro saranno. Shikoni këtu kujdes me dy në. Avere, avrò, avrai, avrà. Shikoni pra theksin dhe njerë. Avremo, avrete, avranno me dy në. Ky është edhe mësimi ditës së sotme, mos harroni të jepni like, të komentoni, të shpërndani ose share në anglisht dhe subscribe të kanali që të mos humbni asnjë më video të re të gjuhës italiane. Dhe rishikohemi tani dhe në videon e më pasme. Faleminderit për vëmendjen dhe miru dëgjofshim. Përshëndetje të dashur miq dhe mikesha, ja kur i takuam përsëri për një mësim të ri të gjuhës italiane. Sot të flasim përkërisht për kohën e ardhme, por për zgjedhimin e dytë. Ja ku e themi, seconda coniugazione, futuro semplice, ardhmja e thjeshtë.
Si që dim, zgjedhimi i dytë e kam baresën me erë dhe do të shikojmë foljet legjere dhe krendere. Pra, legjere në të ardhmen do të lexoj, pra legjero. Io leggerò, tu leggerai, lui lei leggerà, noi leggeremo, voi leggerete e loro leggeranno. Credere, do të besoj. Io crederò, tu crederai, lui lei crederà. Noi crederemo, voi crederete e loro crederanno. Po fokusoj edhe njëherë, mos haroni theksin, se ku bie theksi, pra jo leggero, po leggero. Në rregull, mos haroni të jepni videos like, share, comment dhe subscribe. Pra subscribe është të regjistrohesh, like të japësh, pëlqim videos, share tash për ndarë dhe të komentosh. Pra mos ngurroni të komentoni për çdo gjë të paqartë që mund të keni. Faleminderit për vëmendjen dhe më ridëgjofshi.